Nuk kemi vesa, është kërkesa. Dallimi është si nata me ditë në raport me pulat që i mojnë kafaz. Për mi 2000 janë për momentin, edhe 3000 zoj i kemi të i rrit. Shënjestër.net. Unë jam Zgjim Gjafolli, për momentin jemi në fshatin Slivov, komuna e Prishtinës. Tash bëhen 2 vjet prej se kemi fillu. Dallimi është si nata me ditë në raport me pulat që i mojnë kafaz. Këto janë gjatë gjithë kohës, verë, dimër, të lira, edhe kualiteti i vesë është si nata me ditë prej kafazeve. Dhe më thonë, këto janë të ushqyme në mënyrë naturale. Për mi 2000 janë për momentin, edhe 3000 zoj i kemi të i rrit, që dikon ka funi i korrikut veç fillojnë prodhim. Është angazhim i madh, është rrezikshmëri e madhe, e kemi një problem të ky sistem, se tek ne pulat në ambient hapur bojnë sasit vojeve ma pak. Realisht i bojnë rreth 50%, 60% rastin ma të mirë. Fermat që i kanë mbyllëra, pulat, ata e rrinë 99, 100% edhe i shesin vetë për vetë katunit. Për momentin nuk kemi vesa, është kërkesa. Kërkesa është e madhe, në fillimet kanë qenë shumë të vështira, se ka qenë një mosbesim. Vinë mëngjes në fermë, i kry procedurat ditore që do të më kry, ushqyrja, mbledhja e veve, gjatë ditës, do më thonë, kry punë tjera, prapi mbledhin vetë, në mramje bëj shpërndamjen e veve. Na e kena ideu këtë sistem në dy pjesë, realisht, edhe pjesa tjetër në tre pjesë. Momentin që këto e hajnë barin, do më thonë, e qesin tokë, e kem anën e kundërt që fillon del bari, do më thonë, deri, kështu e bajmë sistemin, i ndrojmë, her knej, her anej. Që këto e kemi marrë, e kemi modifiku, është sistem që him pulat e bajnë ven, edhe veja del automatikisht këto. Do më thonë, për shkak mos mu zhyt, mos mu thy, mos me hangër, 11 hektar janë në dispozicion për pula. Është ushqimi edhe bazik që ne e bojmë vetë, do më thonë mistër, soj, e tjera që ja bojmë blumjen, e pjesën tjetër, do më thonë tek pulat e lira, efekti ves është se dalin jashtë, hajnë bari, hajnë insekte, janë natyrë, i rrugë djeli, e veja del ma sistem i gelatinës, do më thonë, është ma kompakt, nuk është si ujë. Fillimisht, ne si fazë testuese kemi fillu me 100 pula. Me 100 pula. Kur i kemi marrë 100, kemi fillu. Mandej kemi marrë edhe 100, kam fillu problemet. Është dasht me intervenu. Çdo herë tu rrit, tu i pa problemet, tu i regullu problemet. Shënjestër.net.